Bien, Ramashi, cuestión de ruar de Mirce Botakohe, mina Añi, ZT3. Pas pak në studio do të kemi deputetin e Partisë Demokratike të Kosovës, zotrin Gjavit Haliti, me të cilin do të flasim për shumë tema aktuale. Ndërkohë, përmes një lidhje të drejtë për drejtë do të flasim me Kushtrim Garë nga Komisioni Qeveritar për të pagjeturit, por fillimisht i ndjekim titujt kryesor të ditës. Nuk është Kosova e vetme. Edhe presidenti i Kroacisë dhe ai i Malit të Zi kritikuan Serbinë e Aleksandar Vučić në New York. Prezidentja dhe ministra jashtme takuan edhe sekretarin e NATO-s. Ministri Arben Vitia ka paralajmëruar masa të reja nga e hëna. Sipas tij, për çdo hyrje në ambiente të mbyllura duhet dëshmi e vaksinës. Ende nuk ka vendim për nisjen e mësimit, e rekomandimi i IKSHPK-s pritet nesër. Kosova dhe Serbia së shpejti pritet i dorëzojnë njëra tjetrës mbetje mortore të 9 personave. 7 trupa që u gjetën në Kizhevak janë nga masakra e Rezalës, e 2 janë serb. Presidentja Vjosa Osmani bashkë me president të disa shteteve të rajonit ishte pjesë e darkës jo formale në New York, e organizuar nga shefi politikës së jashtme të BE-s, Josep Borrell. Në këtë darkë të organizuar nga evropianët në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nuk ishte vetëm Kosova kritikuese e politikave të Aleksandar Vučić. Të ndjekim tani raportin. Presidentja Vjosa Osmani ishte pjesë e darkës jo formale në New York, e organizuar nga shefi i politikës së jashtme të BE-s, Josep Borrell. Presidenti Osmani bashkë me president të disa shteteve të rajonit ka takuar me këtë rast shefin e politikës së jashtme të BE-s. Në këtë takim u diskutua për situatën në rajon dhe marrëdhëniet e shteteve të Ballkanit me BE-n. Presidentja tha se e ardhmja e Kosovës është në BE, ndaj në këtë kontekst. Ka përmendur faktin se Kosova i ka plotësuar të gjitha kriteret për liberalizim të vizave. Për këtë shkak ajo ka potencuar se i takon BE-s që t'i përmbush premtimet e veta ndaj Kosovës. Presidentja foli edhe për situatën aktuale në Kosovë duke përmendur përmbushjen e marrëveshjes për targat. Kosova ka përmbushur një aspekt ligjor duke zbatuar marrëveshjet e viteve 2011 dhe 2016 për targat, përpjekjet për tensionim dhe destabilizim nga struktura ilegale të mbështetura nga Serbia duhet t'i gjykoj vetë BE-a, ka theksuar presidentja Osmani. Si pasaj, Kosova është palë konstruktive në procesin e dialogut me Serbinë, por se ky proces duhet të përfundoj me njohje të ndërsjell. Në këtë darë kjo formale, jo vetëm presidentja Osmani, por dhe presidenti i Malit të Zi kishte kritika ndaj presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić. Presidenti Djukanović tha se këto ide politike u frimzuan kryesisht nga rikompozimi i kufive në Ballkanin Perëndimor dhe krijimi i kushteve për shtete të zgjeruara kombëtare dhe fetare homogjene. Me këtë deklaratë ai u referua indirekt presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić, me të cilin vazhdon të mos ketë raport as pak të mirë. Po ashtu dje, po nga New Yorku, edhe presidenti i Kroacisë Zoran Milanović e goditi presidentin e Serbisë, duke thënë se pengesa më e madhe në rrugën e antarësimit është Aleksandar Vučići, për të cilin tha se është një nga nxitësit më të shquar të luftës në vitet 90. Presidentja Osmani bashkë me ministren e jashtme Donika Gërvala po qëndrojnë në New York që 2 ditë, ku kanë takuar homologët e tyre nga të gjitha kontinentet e botës. Kryeministri Albin Kurti ka deklaruar se është i gatshëm të largoj reciprocitetin për targat, por vetëm nëse Serbia zotohet që do ta bëjë të njëjtën gjë. Kurti po ashtu është deklaruar edhe për praninë e ministrit Goran Rakić në protestën e së hënës në Jarinjë. Largimi i tabelave të përkohshme për automjete nga të dyja vendet si zgjidhje e përhershme është oferta publike e kryeministrit të Kosovës Albin Kurti për presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić. Vendosja e njësive speciale të policisë në Jarinjë e Brnjak, tha Kurti, nuk është kundër qytetarëve, por ka për qëllim mbrojtjen e policëve dhe pikave kufitare. Për incidente dhe për eskalim nuk kanë interes shteti Kosovës dhe as qytetarët e vendit tonë. Nuk kanë interes as serbët në Kosovë. Nuk ka interes për destabilizim as Serbia. Duket që vetëm një individ ka interesim për incidente dhe eksese, por ky individ është
presidenti i Serbisë. Kryeministri tha se i ka njoftuar ambasadoret e vendeve të Kuindit se është i gatshëm të bëj hapin e parë në përpjekje për arritjen e një zgjidhjeje për situatën. Vendimi i Kosovës është në kornizën e zbatimit të ligjit dhe jam i gatshëm që në çdo kohë këtë mos ta heq nëse kemi një zotim të tillë edhe nga pala e Serbisë. Pra nuk është që ne i gëzohemi tabelave të përkohshme, ne do të dëshironim që as Serbia, as Kosova të mos kenë fare tabela të përkohshme, por të mundësohet qarkullimi i lirë dhe pavonesa i të gjithë qytetarëve. Pasi tha se serbët lokal janë përgjigjur pozitivisht vendimit për targat, shefi i ekzekutivit tregoi se për bllokimin e rrugëve për pikat kufitare 1 dhe 31 po shfrytëzohen automjetet e 4 komunave në veri të vendit. Kryeministri u përgjigj edhe për mundësinë e infiltrimit të personave nga strukturat ilegale serbe në protestat në Jarinjë e Brnjak. Natyrisht që nuk e përjashtojmë as pak mundësinë që nuk bëhet fjalë për qytetarë të zakonshëm, po për njerëz të cilët para se të organizohen në protest kanë qenë pjesëmarrës në struktura, por as nuk mund ta pohoj një gjë të tillë. I pyetur për mundësinë e shkarkimit të ministrit Goran Dragić pas deklaratave të SHN-s, kryeministri Kurti tha se nuk ka arsye për një vendim të tillë. Të hënën qeveria nisi zbatimin e masës së reciprocitetit për automjetet me targa të Serbisë, duke i hequr ose mbuluar ato dhe duke vendosur targa të përkohshme të Republikës së Kosovës. Të njëjtën masë Serbia e zbaton ndaj automjeteve me targa të Kosovës tash e një dekadë. Edhe pas 3 ditëve, policia e Kosovës po qëndron në veri të vendit, nga që protestuesit serb janë duke kundërshtuar reciprocitetin për targat. Situata vazhdimisht ka qenë qetë dhe pa incidente, ndërkohë serbët lokale atje thonë se jo shumë gjatë do të mund të mbajnë këtë protest. Ka 3 ditë që ky helikopter i kforit nga lart po vëzhgon situatën në Jarinjë, këtu ku ka rezistencë pacore mes policisë e banorëve serb, të kësaj ane ndaj reciprocitetit me targa të vënë nga qeveria. E pas çdo 20 ore punë, komanda e policisë po ndërrohet. Atmosfera në veri të vendit vazhdon të jetë qetë, por tension duket se ka. Këtë e dëshmon çdo fjalë që protestuesit serb e lëshojnë karshi policisë së Kosovës, të cilët nuk ju përgjigjen asnjë provokimi të serbëve lokal. Ose na e që edilice rosa, speciale edilice rosa, duaj ga brate. Por si pas serbëve të kësaj pjese, e gjithë situata është maltretim për popullin serb që jeton në Kosovë. Sështë se të si mi mora da... Gjithë shka që pëndodhë popullit duhet të duroj. Këto gjëra na kanë trazuar shumë, është maltretimi popullit serb dhe frikë për mbjetesën ton. Koha e ftohtë duket që shumë protestues do t'i bëj, që të tërhiqen nga kundërshtimi për reciprocitet me targa. Gjithë një jemi më pak dhe vetëm po na shqetësojnë edhe është qërshe kohë se sa prej nesh do të mbecim këtu e sa do të mund të kthehen. Me gjithat, tenda srihuese vazhdojnë të mbesin enda aktive për kundërshtarët e vendimit të qeverisë. Gjatë së mërkurës, këtu ngrit edhe një tend tjetër që besohet do t'ju hyjë në punë për të kaluar mbrëmjen. Në këtë pjesë, ka dhe autoambulancat të cilat po qëndrojnë në kolon e cilat duket të jetë gjatë. Prania e policisë të Kosovës në çdo cep të pikës kufitare dhe kundërshtimet e serbëve përkujtojnë në Enver Zymberin, policin e ndjerë i cili ishte vrarë gjatë një aksioni të ngjashëm. Për pos policis, i madhe ishte edhe numri i gazetarve, kameramanve nga Kosova e të rajoni. E Kosova pritet që së shpeti t'i pranoj mbetjet mortore të 7 personave të gjetur në një varez masive në Serbi. Fjala është për të vrarët në masakrën e Rezalës. Ndërkohë, Kosova, shtetit sërb, do t'ja dorëzoj, po ashtu mbetjet mortore të 2 personave që kanë qëndruar në morgun e Prishtinës që nga përfundimi i luftës. E tani, në një linjë të drejtë për drejtë, kemi kushtrim Garën nga Komisioni Qeveritar për të pagjeturit për të kuptuar më shumë rreth kësaj çështjeje. Atëherë, përshëndetje, zotri Gara, nëse po dëgjohemi mirë mbrëma dhe mirë se erdhët në A23. Përshëndetje, mirë mbrëma. Atëherë, zotri Gara, mbetjet mortore të 7 personave të gjetura në varezën masive në Kizhevak të Serbisë janë identifikuar edhe përmes ADN-s dhe përfundimisht fjala është për të vrarët në masakrën e Rezalës. Çfarë informacione tjera mund të ndani me ne? Në fakt,
që nga fillimi gërmimi në lokacionin e shënuar të varrezës, tani më të konfirmuar varrezës masive në Kizhevar të Rashkës, sigurisht dyshimet apo mbasë informata që ne kemi poseduar, pritjet kanë qenë që do gjenden mbetjet mortore të viktimave të masakrës së Rrezatës, për shkak që kemi thënë më parë lokacionin varrezës masive në Kizhevar ka një ndeshmëri me lokacionin varrezës masive në Rudnicë të Rashkës, jo vetëm për shkak të aftësisë gjeografike, po edhe si lokacionin që janë përdorur nga forcat serbe gjatë ose në përfundim të luftës për pjekën e tyre të fshehjes së gjurmëve të krimit. Dhe nga lokacioni varrezës masive në Rudnicë të Rashës janë gjetur zhvarros mbetje mortore të 54 viktimave, domethënë të luftës në Kosovë, dhe nga këto 54 viktime 29 prej tyre kanë qenë pikërisht viktima të masakrës së Rrezatës, 21 viktima kanë qenë masakrës së Shkatorës gjetë dhe 4 viktima nga Zabeli Ulë. Dhe në këtë rast përveç lokacionit ose rastit të masakrës së Shkatorës gjetë dhe Zabeli Ulë, në rastin e Rrezatës, në bazë të dhënave që ne kemi pranuar nga familjarët dhe në bazë punës së komisionit qytetar, ne kemi qenë pritje të identifikimit të 7 personave që kanë qenë në listën e personave të paqetur, domethënë që nga muaji prill i vitit 1999. Me sa të ndodhet me teksu që masakra e Rrezatës me 5 prill 99 të shkruar nga forcat ushtarake jugoslave dhe diku 3 javë pas masakrës, domethënë në urdhër të prokurisë ushtarake në atë kohë, trupat janë zhvarrosur për pjekët të forcave serbe për fshehjen e gjurmëve të krimit dhe janë dërguar në drejtim panjor deri në ndjetor të vitit 2013, për katër gjatë vitit 2014 kur është gjetur parëza masive në Rudnicë të Rashës dhe tani në lokacionin Kizhevaku. Dhe sigurisht që edini gjatë këtyre viteve është punuar në lokacionin Kizhevak, duke u falendëruar dhe partnerëve ndërkombëtar që kanë qenë pjesë e këtij procesi, në veçantë përmes të cilëve janë sigurisht marrë satelitore mbi bazën e cilave po është arritë të saktësohet sakt lokacioni varrezës masive edhe në Rudnicë dhe në Kizhevak. Po them është arritë të saktësohet lokacioni varrezës për shkak se informatat dhe dyshimet dhe dëshmitë të ndryshme kanë dërguar te ky lokacion. Megjithatë, përmes imazheve satelitore është arritë të saktësohet ose të shënohet lokacioni sakt, i cili pastaj është proceduar në kuptim të gërmimit ndërsues dhe pas disa vite, po them edhe në rastin e Rudnicës kanë qenë me vite të tëra që nëse kushtimisht po e përdor fjalën e kemi hub këtë lokacion. Pikërisht këtu e pas parasysh përpjekjet të Serbisë në vazhdimsi që të lëvizë dhe të mos fokusohet në lokacionin e saktë të varrezës masive, po edhe në rastin e Kizhevakut që është punu diku për 5 vite deri në saktësinë e lokacionit duke falendëruar partnerët e ndërtuar përmes të vjen sigurisht marrëse drejtore. Në nga lokacioni varrezës masive në Kizhevak janë zhvarrosur mbetjet mortore të 7 personave. Po them 7 persona këtë rast po flas për raste që janë nisën në persona pa jetë, mesa duhet të theksu që kanë kohë janë zhvarruar mbetje mortore të 2 personave që ne e konsiderojmë si raste të bashkimit, pra që lidhen me mbetjet mortore të viktimave që janë zhvarruar nga lokacioni në Rudnicë të Rashës. Do të thonë në këto dy lokacione, do të thonë i njëjti person ose i njëjti viktim gjendet ose mbetjet mortore e pjesë kockore ose kështrorit të njëjtës viktim gjendet në dy lokacione, pra në lokacionin në Rudnicë dhe në lokacionin në Kizhevak. Qartë. Për momentin jemi në komunikim mes që tani mos konfirmuar për mes analizës së ADN-s. Analiza e ADN-s është kryer në komisionin ndërkombëtar për persona të zhdukur me mbretërinë e Holandës me selin qendrore që kanë. Dhe mes që janë pranuar rezultatet e ADN-s gjatë këtyre javëve, ne tani më zyrtarisht kemi pranuar rezultatet edhe nga komisioni qeveritar i Serbisë përmes komitetit ndërkombëtar të gjithkuq. Dhe sigurisht që rezultatet ose dhënat nga këto raporte aty nës jemi duke komunikuar bashkë me familjarët e personave të identifikuar dhe besoj që do të caktohet data që procesi i radhësimit të ndodhë sa më parë. Dhe procesi i radhësimit të ndodhë sa më parë, por potencial prap ka qenë kërkesë e vazhdueshme edhe kryesuesit aktual të Komisionit Qeveritar për Personat të Zhdukur zotë Andin Hoti, me që ka një sër kërkesash që janë proceduar përmes komitetit ndërkombëtar të gjykuar të fala serbe që një datë riadësimit të caktohet dhe ky proces riadësimit të kryhet për shkak të kërkesave të vazhdueshme të familjarëve, por kjo ka qenë një nga çështjet që është parashtruar se prezantuar edhe nga Zeran Shkrynisi Beslimi gjatë takimit të fundit që është mbajtur në Bruksel. Do të thonë, por kërkesa e vazhdueshme duke referuar kërkesat familjarëve që procesi riadësimit të ndodhet më parë. Mesa të shumë e rëndësishme që tani për momentin jemi vetëm në përfundim të disa procedura, po them që janë parapame me rregullat që janë fuqi këto 3 vitet e fundit. Ne besojmë përputhje me këto procedura sipas kërkesave të familjes, sepse thashë jemi në komunikim të vazhdueshëm me familjarët e personave të identifikuar. Besoj që procesi i radhësimit do ndodhë shumë shpejt, megjithatë kjo varet prapë, po them për nga këto procedura që janë për momentin natyrës më shumë teknike, po edhe në respektim të kërkesave dhe data që mund propozohen nga familjet dhe familjarët e personave të identifikuar. Qartë, për zot Rigara, më duhet të ndërhyr në këtë rast në procedurën e pranimit të mbetjeve mortore atyre dy serbe, siç e përmendet atyre 7 shqiptare. Palja serbe ka kërkuar prezencën edhe të udhëhecit qeveritar për të pagjeturit në Serbi, Veljko Odalović.
Mirë po, Paria Kosovare ka refuzuar kategorikisht praninë e tij, apo jo? Dëgjoj, vetëm të sqaroj, se deri më tani nuk fola për rastet të personave të identifikuar për gatësinë serbe. Domethënë kur thash 7 identifikime të reja, po flasim për viktima të rrezallës, por ato dy raste që ne konsiderojmë kuadër të procesit të ribashkimit, po flasim për po ashtu viktima të rrezallës. Ndërsa në raport me kërkesat që mund të jenë nga pala serbe për persona që mund të jenë të identifikuar, familjet të cilëve jetojnë jashtë Kosovës, jashtë Republikës së Kosovës, që mund të jetojnë në Serbi apo mund të jetojnë në Malzi apo në ndonjë prej shteteve tjera qinje, sigurisht që pastaj komunikimi me këto familje bëhet përmes institucioneve kompetente, këtë rast përmes komisioneve kompetente që janë në shtetet përkase. Duhet me theksuar një pak, që për shembull fund të vitit kaluar, dikon në muajin tetor, ne kemi pranuar një raport ADN-s për një identifikim një person, familja cilës ka jetuar në Serbi. Në shkurt këtij viti, ne mbetëm mortorët e atij personi, e kemi ndërzuar familjes përmes komisionit këtë rast ose përmes komitetit ndërkombëtar të Kishkuqja, kemi ndërzuar delegacionin serbis apo komisionin serbis në shkurt këtij viti. Një rast të ngjashëm kemi pasur kur familja për kundërpojtë që ka jetu në Serbi, ka kërku që procesi i varimit të ndodhë me një lokacion caktuar në një qytet të Kosovës, dhe sigurisht prapë komunikimin këtë rast me këtë familje që jetu në Serbi, ne kemi gjullu për mes Komitet në Nërkëtarë të Gjuhësh me Komisionin Delegacionin e Serbis. Edhe në rastin konkret, bëmbetit mërtore që do të rëzohen, do të rëzohen si pas kërkesave të familje. Dhe në moment që ne pranojmë një datë ose një kërkes nga familje, këtë rast që ose familje jetu në teritorin e Serbis, dhe sigurisht kërkesa do të vijë përmes komisionit apo delegacionit serbis përmes komitetit ndërkombëtar të gjykuqsh, sigurisht në respektim drejtës familjes ne do të i përgjigjemi, pra përputhim me procedurat që janë fuqi. Dhe procedurat që janë fuqi në këtë rast përjashtojnë mundësinë e emrave të përveçshëm, që do të thotë në këtë rast në raport me procedurat pa kanësi rasti që ju potencuat me Velko Dalloviçin, për shkak se ju e dini qendrimi i qeverisë së Republikës së Kosovës është shumë i qartë në raport me në këtë rast me kryetarin e komisionit serbis Velko Dalloviç. Dhe sigurisht që procedura do zhvillohet në përputhje me respektim të drejtës së familjes. Ne mbetjen mortore këtë rast do të rrezojmë përmes komitetit ndërkombëtar të gjykuqsh, sipas procedurave në pikalimin kufitar tek këtë rast po supozoj ose tek personat ose tek familja ose tek personat që mund të kenë në nivelin e ekspertëve. Për shkak se edhe procesi i identifikimit po dhe procedurat e më të thjeshtë me të readësimit të mbetjes mortore, sigurisht që para zgjedhjeve do të ketë angazhim të ekspertëve. Për shembull, në rastin kur ne kemi pranuar raport ADN-s për mbetjet mortore të 9 viktimave të masakrës së Rrezallës që janë gjetur në lokacionin e varrez masive në Kishevak, diku në fund javës kaluar, dy ekspertë, një kryqëzor të Republikës së Kosovës, kanë qenë pranishëm në Beograd, pikërisht për të finalizuar ato procedurat në përcaktimin final të identifikimit. Dhe në këtë rast është çështje ekspertëve në kryqëzor, është çështje thënë me pjesës profesionale që do të angazhohet në matutin kuptim të ndjekjes apo zhvillimit të procedurave të nevojshme të readësimit, gjithnjë në respektim drejtës familjes për ditë fatin të mendohen familjarët e tyre të zhdukur. Qartë, atëherë zot Rigara, për shkak edhe kohës, më duhet po. Ju lutem përfund nëse keni diçka shkurtimisht ta shtoni po. Ne flajmë po edhe tani një prezantim juaj drejt kur thuhet që këto mbetje mortore kanë qëndruar në morgun e Prishtinës nga koha e luftës. Jo, sepse për to dy mbetje mortore ose për mbetje mortore të dy në dy persona, ne raporta ADN-së kemi pranuar gjatë muajit qershor të vitit. Dhe më njëherë që kemi pranuar raporta ADN-së, përmes Komitetit Ndërkombëtar të Gjykuqsh është njoftuar delegacioni serbis, diku me 30 qershor ka qenë data kur ne kemi njoftuar delegacionin serbis, dhe këtë rast kanë qenë pritjet të caktimit datës ose prezantimit të kërkesës, gjithmonë duke u referuar kërkesave të familjes. Dhe kurdo që familjet kërkojnë që këto mbetje mortore të dorëzohen për rivarin, duke specifikuar dhe lokacionin e rivarimit. Dhe nëse lokacioni i rivarimit do të jetë drejtuar në serbis, atëherë sigurisht do zhvillohet procedura që e theksova. Do është shumë e rëndësishme që diku 3 vitet e fundit ka një procedurë të readësimit që është dakorduar me dy delegacione në kuadër të grupit punës për persona të dukur, dhe grupi punës për persona të dukur është një mekanizëm dialogues që funksionon nga viti 2004. Qartë, atëherë zot Rigara, ju falenderojmë shumë për këto informacione që na dhatë sonte me ne këtu në A23. Faleminderit edhe një herë dhe natën e mirë. Ne shikues të nderuar, po vazhdojmë me lajmin tjetër të ditës ku kryetari i Kuvendit të Kosovës Glau Konjufca ka pritur në takim homologën e tij, kryetaren e Kuvendit të Shqipërisë Lindita Nikolla. Ata u dakorduan për bashkëpunim të mëtejm, ndërsa Nikolla potencoi se Shqipëria do të jetë zë për Kosovën në arenën ndërkombëtare. Shqipëria do të përdorë të gjithë organizmat ndërkombëtar që të ngrihet zëri për gjenocidin që Serbia ka kryer gjatë luftës në Kosovë. Kështu është deklaruar në vizitën e saj të parë në Kosovë kryetarja e Kuvendit të Shqipërisë Lindita Nikolla, e cila u prit nga homologu i saj kryetari Glau Konjufca. Të punojmë së bashku me partnerët tanë që të ndalojmë ofensivën diplomatike të Serbisë për tërheqjen e njëjeve.
Shpresojmë që brenda kryesimit sloven të Bashkimit Evropian, Shqipëria të organizojë konferencën e parë ndërqeveritare për hapjen e negociatave dhe që Kosova të marrë një vendim pozitiv për liberalizimin e vizave. Kryetaria e Kuvendit të Shqipërisë foli edhe për dialogun Kosovë-Serbi. Ai u tha se Kosova duhet ta shfrytëzojë kohën për shkak se nga administrata re amerikane ka përkrahje. Dhe një argument i fortë për thënë që po Kosova, ashtu sikur se i kishte këta partnerë të rëndësishëm krah kur fitoi luftën, i ka sërish në krah të saj për të fituar edhe në paqe. Vizitën e Nikolës e vlerësoi kryekuvendari Konjufca duke thënë se marrëdhëniet mes Kosovës dhe Shqipërisë janë në relacion vëllazëror. Por shkak se ne gjithmonë do të lidhemi më shumë me njëri tjetrin në vitet në vazhdim, për arsye se kjo është në fakt thelbi i interesit tonë të përbashkët kombëtar. Edhe Konjufca deklaroi se duhet të ketë bashkëpunim më të madh ndërmjet Kuvendit të Kosovës dhe atij të Shqipërisë. Kryetaria e Kuvendit të Shqipërisë Lindita Nikolla ka ftuar homologun e saj nga Kosova Glau Konjufcën të vizitojë Shqipërinë. Nikolla gjatë ditës është takuar edhe me kryeministrin Albin Kurti dhe kryetarin e komunës së Prishtinës Shpend Ahmetin. E mi rikëthyre me bisedën në studio ku tashme me mua, si që paralajmëruam më herët është zotri Gjavit Haliti. Mirë mbrëma dhe mirë sërdët në A23, zotri Haliti. Mirë mbrëma, mirë së u gjitha. Atër, zotri Haliti, përnisim këtë bisedë me vendimin për reciprocitet, pasi që është e ditëve të fundit dhe shkaktoj me të vërtit një buj të madhe, një debat të madhe në qytetin, dhe me thonë qytetet tona të Kosovës, për gjithashtu edhe aksionin që pësoj në pikat kufitare, këj vendim. Na tregoni se si e pat ju këtë dhe apo e mbështet një atër qeverin Kurti në këtë rast, me këtë vendim? Për gjithësi të gjitha qeverit ka ndërmon nga një veprim, po thuaj se më shumë elektoral se sa të që kanë realizu në një qëllim për mes veprimeve në veri. Më thënë, kemi disa veprimet cilat kanë sjellë në një situatë të pakanshme dhe raportet e Kosovës me bashkësinë ndërkombëtare. Mendoj që ky veprimi funit i qeverisë Kosovës, respektivisht i kryeministrit Kosovës, është një veprim i obligushëm, mendoj, kur kemi parasysh marrëveshjen e nënshkruar që duhet të fillojë reciprociteti lidhur me tabelat. Tabelat nuk janë problemi madh, do të thëja, nuk janë problem madhor, por unë e shikoj nga tjetër prizmë këtë çështje e tabelave. Ne kemi në Kosovë plot makina me tabelat ndryshme. Kemi tabela të kohës Miloševićit. Kemi tabela ato me KS të cilat në një farë mënyre i jepin të drejt vetë vetës qytetarë që t'i kenë bazë të ligjeve, kuptohet, për të pas mundësi me utu në Serbi pa e ndru tabelat. Kemi tabela të Serbisë që hynë këne, por tabelat e Kosovës nuk lejohen në Serbi. E marveqa ka qenë që, dikon duket me 15 shtator, ka përfundu a fati kur të dyja qeverit duhet të kjenë këtë marveqen, të zbatoj marveqen reciproke. Kjo është marveqe cila është nënshkrua në Bruxelles dhe unë po besoj që nuk është nëj problemi veçanë. Por kur po i përmena gjitha këto tabelat, po i përmeni edhe veriun e Kosovës, i cili është bërë ovaz e krimit organizum, jo vetëm për Kosovën edhe Serbin, po mendoj që edhe për Balkanin, sepse aty një grupet kriminalet cilat janë të njekuna në venet e ndryshme, kanë gjithë strehë dhe si nga smonë askush. Unë e shofë këtë veprim edhe si një përpjekje për të goditur krimin e organizum, për të mos i dhënë mundësi që i maskuar të lëviz me mbështetje, në një farë mënyre me mbështetje qoftë të qarqeve qeveritare ose qoftë të qarqeve kriminale që janë të lidhura
me shtetin. Dihet që unë i pash ata kamionet e famshëm të aty në bizneseve të cilat punojnë në variantin e tyne dhe nuk i paguin askujt tatim. Ata vjedhin zehet e trepqes dhe i qojnë për barit të malit zi, vjedhin pasurit që janë të Kosovës dhe qarkullojnë në për tërë Kosovën pa pagu obligimet që kanë ndaj shtetit. Dhe ato mauna kënë qinë zënë rrugën atje dhe nuk lenin qarkullimin. Pra, nuk është diçka e re që nuk e kanë përvu qytetarët çështën e tabelave, unë mendoj që ky veprim duket më shumë një marrëveshje mes dy kryeministrave për ta kompenzu ato zbritjen që kanë tek sondazhet që janë duke u majtë në qovë Kosovë, qovë në Serbi, sepse ata në Serbi kanë zgjedhje vitin e ardhshëm dhe ne kemi tani zgjedhjet lokale. Po dihet që ka fillu më herët rënja e vetëvendosjes në sondazhet dhe tani duhet diçka, duhet një veprim që të ngritet autoriteti. I kuptoj edhe ata që e mbështesin, sepse është një interes i caktuar i Kosovës edhe i kësaj që po them i luftës kundër krimit të organizuar dhe kundër një të padrejti që u bëhet qytetarëve shqiptar ose qytetarëve të Kosovës që shkojnë me tabelat e tyre qoftë tranzit, qoftë për nevojat e tyre në Serbi. Po në të njëjtin rast faktikisht ka ndodhur kur njësi speciale janë dërguar në kohën e ish kryeministrit dhe ish presidentit Hashim Thaçi, por që sot nga ana tjetër presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka deklaruar se nuk nis dialogun në Bruksel pa u larguar njësia speciale nga Veriu. Atëherë, si mendoni ju zotëri Aliti se do të jetë zgjidhja këtë herë ose çfarë prisni ju? Unë pres që të gjendet një zgjidhje. Nuk është me rëndësi se ku gjendet zgjidhja. Asnjëna palë unë mendoj që nuk do të pranoj tërheqjen në kuptimin asaj që e përdorim në atë fjallën i poshtruar. Vučići tha që ne jemi në këtë rast të poshtruar nga qeveria e Kosovës, nuk është ashtu. Unë mendoj që qeveria e Kosovës ka pas edhe interes elektoral, po ka pas edhe obligim që në përputhje me marrëveshjen e nënshkruar në Bruksel, të ndërmerë hapat e duhun në territorin e Kosovës, që ta t'i heqë një pjesë të angazhuar për krimin qovë në Kosovë, qovë në Balkanë. E vërtet, por njëtën ku në këtë rast, zotëri Aliti, Serbia ka kërcënuar edhe me luftë. A du duhej ndoshta ne t'i marim seriosisht këto kërcënime, apo edhe rrethana gjeopolitike ka ndryshuar? Unë nuk e besoj që Serbia është e gatshme që të filloj luftë. Ashtu siç nuk e besoj që forcat e njësisë speciale të Kosovës që kanë shkuar në veri, kanë shkuar për të bërë luftë. Po besoj që forcat dhe policia speciale nuk mund t'i shpallin luftë askujt. Janë rregullat shtetërore të cilat i japin mundësinë dikujt me fillu luftën. Ata janë shkuar, po besoj, për të vendosë rend dhe qetësi, për të mos lejuar që të ketë përplasje, qoftë nga ana qytetarëve, qoftë nga ana ekstremistëve cilët mund të krijojnë situata të thëja të papranueshme dhe të papritura që i kemi pas një herë kur është vra policin i ndjeri Zymberi nga vushtria. Dhe këte kisha me konsideru si sunë. Nërsa saj për këtë luftës Vučićit, unë nuk kisha me i dhënë detyra tani NATO-s, se unë se kam fuqin me i dhënë detyra NATO-s, por edhe Vučići e din që në qovë se është poshtruar, Serbia është në kuptimin e poshtrimit, atëherë ajo është e poshtruar gjithmonë, historikisht ka me qenë poshtruar,
për gjitha ato krime që i ka bërë në gjitha republikat e ish Jugoslavis ku ka bërë luft, por në veçanti me luftën që i ka bërë kundër, ose krime që i ka bërë ndaj shqiptarve të parë Matosun dhe civilve në Kosovë. Në të njëjtën kohë, zoti Haliti, nuk është se Serbia ka punët, raportet e mira edhe me fqinjët. Edhe dy presidentët e tjera i Kroacisë dhe Malit të Zi kanë kritikuar ashpër fuqiqjen në New York. A na pozicionon kjo ndoshta më mirë, ky fakt, në sytë e faktorit ndërkombëtar? Shiko, unë besoj që qëndrimi i politik i fqinjëve, ose i vendeve të Ballkanit që kundërshtojnë, do të thëja, veprimet ekstremiste të mundshme nga ana e Serbisë, janë të mirë se ardhur na për Kosovën. Dhe unë po besoj që ato janë qëndrime edhe për të rujt interesat e tyre ata, sepse Serbia asnjëherë nuk është ndalur as tani për nga synimi i saj për ta kontrolluar prap rajonin ose për ta kontrolluar ish shtetet e Jugoslavisë, ti quajmë ashtu. Ai synimi i tyre është që prap në një variant, në variantin e ri, që ta quajmë nga memorandumi i dytë i Akademisë Shkencave të Serbisë, që atë që e kemi humbë, thot memorandumi, në luft, duhet ta fitojmë në paqë. Dhe cila është fitoria? Fitoria është varësia ekonomike, mundësisht bënjen të varur ekonomikisht gjithë rajonin nga Serbia, dhe pastaj futja e gjithë elementit bashkëpunus dhe shërbys në Serbis në struktura shtetërore të këtyne vendeve. Edhe akcioni i funit, edhe veprimet e funit në Malin e Zi, kishin po këtë qëllim që Malin e Zi ta nënshtrojnë dhe mundësisht ta rianeksojnë në variantin e tyne që e kanë pas, duke e futur prapë në është anatë farë federatën e famshme. Qartë, përkallujmë tani zotë realitit tek një qështje tjetër e cila po flitet shumë kove të fundit edhe po përmendet her pas here e që është qështja e UÇK-së dhe se kush e përfaqëson atë, kush ishte pjesë e saj dhe kush meriton të thirret në emër të saj. Pati debat nëse edhe Albin Kurti ishte pjesë e UÇK-së. Dhe reagoj edhe në A23 mbrëm Süleyman Selimi, i cili u komentua sot gjatë tërë ditës në rjetet sociale. Qarë mendoni ju, zotë realiti, a është nën ombrillën e UÇK-së edhe kryeministri Kurti? Nuk e di, unë në qëfar ombrillë, po mendoni, por si të qoftë, unë e di. A ishte pjesë e UÇK-së? Unë e di kohën kuraj është angazhuar në zyren e Zotit Demaci, si sekretari ti, dhe Zotit Demaci ka qenë i ngarkuar për ndërtimin e Asamblesë Kosovës në atë kohën, kohën e luftës, kur nuk ka funksionu parlamenti atë hershëm i Kosovës, kur janë shpërnda. Që që se a ka qenë në beteja, asë jo, unë nuk e di, sepse unë se kom pasë, së kom qenë asë vetë këtu, dhe së mund të themë që unë e di, por roli i ti në UÇK ka qenë minor, të thëja si UÇK. Por, unë kom folë me Basenat Dem vetë, saher lidhur me Kurtin, a i ka qenë një si miri gjuhës angleze dhe gjuhës serbe, dhe Shqipi kuptohet, dhe i ka shërby Basenat Dem shumë në komunikim, në përkëthime, në ato. Mirë po, e ka pas një problem, që unë nuk du të një ta nëzjerë. Po pasit se e përmendë dhe qëfar problemet? Një përplasje e ka pas me strukturat drejtuse të UÇK-s, të cilët ja ka ndaluar që të fletë në emër të UÇK-s. Po pëse ndodhi kjo? Pëse ja ka ndaluar të fletë? Nuk e di, aj ka ba një deklaratë që si ka pëlqy, në thënë, si ka pëlqy dikujt, ose si ka pëlqy drejtusve kryesorë të UÇK-s, dhe ja ka në tërhjek vrejtën, kaqër. Por mas lufte, unë e di, unë kom shku në shpje, kemi vizitu une, ashtë im tha që nuk e di dhe kush ka qenë, duket Bilal Shirifi, kemi qenë një 4-5 veta në shpinë e Albinit, kur ka është i ardhë nga burgu. Pastaj, përplasit kanë vazhdu kryesisht, gjithmonë në parlament, përplasit kanë qenë nësë Albinit dhe Hashimit.
Qartë, po zoti Aliti të jesh pjesë UÇK-së, a do të thotë që pa tjetër duhet që të kesh mbajtur armë në krah, apo ndoshta edhe të jesh pjesë dhe në sektor të tjetë të UÇK-së si në drejtërinë politike? Unë e menoj që ka qenë gjdo shqiptar që ka përhorit për UÇK-në. Gjdo shqiptar që ja ka dhenë një gotuj një ushtari. Gjdo shqiptar që ja ka dhenë një kafshat buk një ushtari. Gjithë kanë qenë pjesë e UÇK-s. Tani, ne nuk mund bëjmë diferencim kush ka qenë më shumë dhe kush më pak. Por në UÇK ka pas një strukturë, ka pas zona, ka pas një shtab përgjithshëm, ka pas një drejtori politike, si që thua, dhe në qovë se ke qenë dikun këto struktura, tërë djetë që ke qenë, ose antar pjestari një brigadë, ose pjestari një kudion divizioni, ose një repartit saktuar, ose një ke shërby në fushat tjera, sepse shumë kanë shërby edhe po qenë Kosovë për UÇK, duke përfshi diasporën e cila e cila ka luajtë rolin vendimtar për të masovizu UÇK-ja dhe për të pas mundësi me u zhvillu qovë për mes financimit, qovë për mes qështjeve tjera që ka nevoj lufta. Prandaj, unë nuk kisha me thjeshtu ka që shumë, a ka qenë, a s'ka qenë, a ka thonë... Pa ndoshta me kështë... A ka thonë Sulejman Selimi, apo ka thonë Rustem Ustaf, a ka thonë Gjaviti, apo ka thonë kë. Aj ka fillu me shërby, dhe duke shërby në zyre në Batsadem, unë mendoj që aj ka shku dhe në bërgë, për që atë punë. Tani, sa ka shërby, sa i ka shërby, sa i ka vleft, u që kësë shërbimet e ti, unë nuk di me i matë, sepse vërtet nuk e kom përcjell në tërsi veprimtarin e ti dhe nuk e një. Atër pse mendoni ju se u hapë këtë debat në kuvend për ta diskutuar pjesëmarjen e ti apo ju në UÇK? Po tani, lufta politike i ka dë vetan. Dikush, ata që kanë luftu, menojnë që ata kanë pasë rolin kryesor. Ata që kanë luftu dhe ata menojnë që kanë pasë një rol të caktuar. Partit politike cilat kanë qenë kunder luftës dhe ata menojnë që kanë pasë një rol të për transition. Tani, kjo historia nuk shkruhet dhe nuk bëhet me deklarata në për studio. Historia menoj që do të shkruhet nga historiant dhe sociolog të mirë, atëherë kur s'ka shumë këti gjanash ku e kanë ti, ku e më kanë une, por gjithë shka do të analizohet nga prizmi i politik, nga ona e sociologve, social do të thëja edhe historik, dhe do të paraqitet ashtu si që ka qenë. Qartë. Po kalujem tani edhe tek një pytje tjetër e që ka fjalë për zgjedhjet. Të flasim tani pasi që PDK-ja ka filluar fushatën zgjedhore, qysh më herët se sa të filloj fushata zyrtarisht zgjedhore. Si me ndoni me qëfar rezultati do të dali kësaj here PDK-ja ka zgjedhjet lokale? Tani ne po bëjmë përpjekje të jashtëzakonshme për të arritë sa ma shumë komuna me i pas, në më thënë, kryetartë, kandidatë e partijës demokratike me fitu. Unë po besoj që në komunat kryesore të Kosovës jemi shumë mirë, të ja kemi kandidatë edhe të pëlqyjim shumë, por edhe të zotë që t'ju shërbejnë qytetarëve, do varet shumë edhe nga fushata, por e do varet nga qytetarët të cilët i besojnë ose nuk i besojnë kandidatëve të partijës demokratikë ose të partijëve tjera. Por nga jo që po ndëgjojnë, nga jo që po bisedojnë me njerëz, nga jo që po bisedojnë edhe me ata që djenë nuk e kanë dashur PDK-n, nuk e kanë votuar PDK-n, ka një qëndrim në toja shumë interesant, cilë të thojnë, jo, ne do të votojnë PDK-n sepse kemi gabuar. Unë pres vërtet që një këthes të madhe në drejtim të elektoratit ka PDK-ja.
Qartë, atër për fundë, zotri Aliti, para ju shumë ditë është ka ndodhur një vrasje në Pej, ku u vran, ishte vrar kandidati i PDK-s për kryetar të Pejës, Astrita Demaj, si dhe ishte kandidati për kryetar të komunës së Deçanit, Blerand Kadriaj, të dy nga PDK-ja. Na tregoni se si e morët vesh ju lajmin e kësaj vrasje të dyfisht, ku u ndodhët dhe sa i kini njohur ju dy antarët e PDK-s? Kam qenë në Bruxelles, që është e vërteta. Kam pas një takim në Asamblejën Parlamentare të NATO-s. Dhe mas takimit më ka thirë dikush për gazetarëve, tha, është e vërtet që ka ndodhë kjo ngjarje që është vra kandidati për kryetar. Unë më ka ardhë dhe që thash, po bën shaka dikush. Nuk kam djeni. Edhe kam thirë shpejt një shok në Pej, është që ka atja e gjeta duke qajnë. Edhe më tha, kështu ka ndodhë, asë dim qërë ka ndodhë, por Astriti është i vram Blerandi dhe është i plagosur vllai Astriti. Tani, vërtet, për që farë ka ndodhë, e aqë sa dim ne, është e qudishme, dhe unë nuk e besoj që... Tani nuk mujë me thonë nuk ka pas arsye, sepse arsye s'ka pas farë. Asë për atë, asë për këte. Por në është ta gjak nëzëtsia ka ndiku në momentin dhe kanë shkre po armët kundër njën e tjetërit. Nuk kam ide që farë ka ndohë. Qartë, atër zotri Haliti ju falimit. Hetimet janë duke u kry, po besoj që hetimet... Gjukatat janë duke punuar dhe prokuroria dhe hetusit e policisë, po besoj që do të sqarohet si rast. Ka dëshmitarë që kanë qenë vend në gjarës kur është zhvillu biseda, dhe edhe ata do t'i kjenë deklaratat e tyre, ka dhe kamera cilat kanë regjistru në gjarën, dhe kjo është qështje gjukatës. Unë nuk jam aje që mund të them tja qesë vullin për qëfar ka ndonë. Por besoj shumë dhe do dua që të mos ketë diçka që ka të bëjë me politike. Qartë. Atërë, zotri Aliti, ju falinderit shumë që sot ishit pjesë a 23 që ishit me ne këtu në studio dhe që ndatë me ne këtër këto informacione që sharuat me ne faktisht. Falinderit edhe njerë. Falinderit për ftesën. Shikues të nderuar, ne po vazhdojmë me një blog të shkurtër marketingu për të rikthyer përsëri në studio me lajme tjera të ditës.